Përshëndetje të gjithëve. Spari më lejoni që në këtë konferencë për bashkët shtypi të falenderoj mikpritësin dhe mikun tim, Presidentin e Republikës Kroacisë, Zotin Zoran Milanović, për pritjen e përzëmërt që ka bërë mua dhe delegacionit që unë shoqëroj. Faleminderit Zoran. Kjo është vizita dytë e imja si Presidenti Republikës Shqipërisë jashtë vendit, pas asaj të Kosovës, e cila për mua ka një rëndësi të madhe dhe mjaft domethënëse. Vizita ime në Kroaci është e rëndësishme në kuadër të marrëdhënieve midis dy vendeve, ashtu dhe në kuadër të zhvillimeve rajonale europiane, por edhe më gjerë. Me Presidentin Milanović pata kënaqësinë të zhvilloj një bisedë gjatë të veçantë miqësore, ku fokusi kryesor ishte forcimi më tejshëm i bashkëpunimit dy palësh, agjenda e integrimit evropian të Shqipërisë, si dhe zhvillimet rajonale. Ndam pikpamjen e përbashkët se marrëdhëniet shqiptaro-kroate sot janë në ditën e tyre më të mirë, falë marrëdhënieve të shkëlqyera historike dhe tradicionalisht miqësore midis dy vendeve e dy popujve tanë. Ata ka në themel të tyre prioritetet e politikës së jashtme të dy vendeve tona dhe vizionin e përbashkët për rajonin e Ballkanit Perëndimor. Dokumenti i partneritetit strategjik i firmosur midis dy vendeve i ka dhënë një dinamik të re marrëdhënieve midis dy vendeve. Marrëdhëniet tona festuan vitin që shkoi 30 vjetorin dhe vlerësova se në këto 3 dekada kemi krijuar një kapital i cili është mjaft i mirë i bashkëpunimit politik, diplomatik dhe ekonomik. Ndam bindjen se pavarësisht nivelit të shkëlqyer të marrëdhënieve politike dy palëshe dhe prirjes dhe trendit të rritjes së marrëdhënieve ekonomike tregtare, ende mbetet shumë për të bërë në drejtim të bashkëpunimit ekonomik midis të dy vendeve. Kuadri ligjor nuk mungon, kështu që vlerësova se në këtë drejtim duhet bëjmë diçka më shumë. E sigurova Presidenti Milanović se investimet dhe projektet kroate në Shqipëri janë të mirë pritura, veçanërisht në fushën e energjisë, turizmit, ku Kroacia ka një eksperiencë të jashtëzakonshme, po ashtu edhe në fushat të tjera si të infrastrukturës, bujqësisë, por edhe në fushat që janë me interes reciprok. Për një ndërlidhje më të mirë midis dy vendeve, në ndikim të drejtë për drejtë në fushën e turizmit, nda mendimin se ka ardhur koha që të ketë një linjë ajrore direkte midis dy vendeve, apo ndërlidhje midis porteve të dy vendeve. Vlerësova se në raportet midis dy vendeve, në raportet historike tradicionalisht miqësore, një rol të rëndësishëm ka luajtur edhe diaspora shqiptare në Kroaci, diaspora e vjetër dhe ajo e re. Me diasporën e vjetër për nga historia, i referohem arbanasëve të Zarës, të vendosur në trojet kroate mbi 300 vite më parë, të cilët falë mbështetjes së dhënë nga autoritetet kroate, kanë ruajtur deri në ditën e sotshme gjuhën, traditët dhe kulturën. Ndërsa diaspora e re e përbërë nga shqiptarët për të cilët kanë ardhur nga gjithë trevat shqiptare nga rajoni, kanë gjetur këtu në Kroaci një adet të dytë, i cili ka krijuar kushtet për një jetë plot dinjitet me përfaqësim edhe në nivele më të larta politike. Ndihem krenar kur dëgjoj se Komuniteti Shqiptar në Kroaci konsiderohet si një pjesë konstruktive dhe e përkushtuar e shoqërisë kroate. Sot ky komunitet përfaqësohet me një deputete shqiptare. Kështu që faleminderit shumë për profilin publik të këtij komuniteti. Vlerësuam se arritja së shpejti e një marrëveshje bilaterale për sigurimet shoqërore do të ndikojë më shumë në forcimin e marrëdhënieve miqësore midis dy popujve tanë. Natyrisht që biseda jonë u përqendrua edhe në bashkëpunimin rajonal, në kuadër gjithashtu edhe të integrimit evropian të Shqipërisë. Vlerësova në këtë të fundit që Kroacia mund të shërbejë si një model, si një shembull shumë i mirë për Shqipërinë dhe besoj po ashtu edhe për vendet e tjera të rajonit. E përgëzova Presidentin Milanović për antarësimin e Kroacisë në të gjithën ditë në zonën Schengen dhe Euro, si vetëmi vend që i ka arritur këto në një moment
në të njëjtën ditë. Shpreha minjojnë për vëmendjen dhe ndihmën e veçantë që Kroacia ka dhënë dhe i jep procesit të integrimit evropian të Shqipërisë. Si iniciatore e samitit të Bashkimit Evropian Ballkani Perëndimor në vitin 2000, Kroacia ka qenë dhe mbetet një avokate e mirë dhe mbështetëse e madhe e procesit zgjerimit dhe të antarësimit të vendeve të rajonit Ballkanit Perëndimor. E sigurova mikun tim Zoran se Shqipëria dhe institucionet e saj janë të përkushtuara për të përmbushur me sukses reformat e nevojshme, duke informuar për rezultate konkrete dhe pritshmërinë për takimin e dytë ndërqeveritar midis Bashkimit Evropian dhe Shqipërisë. Gjithashtu nën vizova se Shqipëria është një partner i besueshëm i Bashkimit Evropian për sa i përket politikës së saj të përbashkët të jashtme dhe të sigurisë. Presidenti Milanović më siguroi se mbështetja, eksperjenca dhe ekspertiza kroate nuk do të na mungojë përgjatë këtij rrugëtimi. Duke u ndalur ke bashkëpunimi rajonal, vlerësova në mënyrë të veçantë mbështetjen e plot që presidenti Milanović dhe institucionet kroate i kanë dhënë Kosovës, si në kuadrë të procesit të njohjeve, ashtu dhe në atë të antarësimit të saj në organizata ndërkombëtare dhe rajonale, por edhe për liberalizimin e vizave, një sukses që u arrit së fundmi. Në kuadrë të bashkëpunimit rajonal, vlerësova rolin e Kroacisë dhe të Slovenisë në procesin e bërë dobrijunit, si platforma e vetme që i ka bërë bashkë në mënyrë të vazhdueshme, që i ka dhënë zë të gjithë krerëve të shteteve të rajonit për të avancuar idetë dhe qëndrimet e tyre në drejtim të Bashkimit Evropian. Shpreha besimin se kjo platformë duhet bijojë në të ardhmen me mbështetjen e plot të presidentit Milanović. Gjithashtu ndam mendimin si dy vende anëtare të NATO-s. Roli dhe angazhimi ynë i përbashkët për sigurinë dhe stabilitetin e rajonit është dhe mbetet mjaft i rëndësishëm. Në këtë mbështrim, nënvizuam interesin e përbashkët dhe nevojën e një koordinimi midis nesh që edhe Kosova të bëhet sa më parë pjesë e kësaj aleance. Lidhur me antarësimin e plot të Kosovës në aleancë, jam në një gjatësi vale me presidentin Milanović, i cili ka vlerësuar se Kosova nuk është e dyzuar as ndaj NATO-s, as ndaj Bashkimit Evropian. Shpreha mbështetjen e Shqipërisë për dialogun Kosovë-Serbi, të ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian dhe të mbështetur nga Shtetet Bashkuara të Amerikës. Duke nënvizuar se zbatimi pa rezerva dhe i shpejt i dakordësisë së rënë në orë për planin evropian, do t'i hapë rrugën normalizimit të marrëdhënieve dhe më pas një marrëveshje përfundimtare, detyrueshme ligjërisht e të njohur ndërkombëtarisht, me në qendër njohjen e ndërsjellët midis dy vendeve. Kjo do t'i shërbente rajonit, por jo vetëm. Zhvillimet më të fundit gjeopolitike, pas agresionit pa justifikuar rus ndaj Ukrainës, e bëjnë edhe më të rëndësishëm bashkëpunimin tonë rajonal për çështjet e sigurisë, përfshirë edhe atë kibernetike e të sulmeve hibride. Shqipëria është e palëkundur në mbështetjet e Ukrainës, edhe përmes rolit të saj në Këshillin e Sigurimit të Kombeve të Bashkuara. E falenderova presidentin Milanović për mbështetjen që Kroacia i dha kandidaturës Shqipërisë për antar jo i përhershëm në Këshillin e Sigurimit të Kombeve të Bashkuara për periudhën 2022-2023, si edhe e sigurova për mbështetjen që Shqipëria do t'i japë kandidaturës së Kroacisë për antar jo i përhershëm në Këshillin e Sigurimit për periudhën 2030-2031. Dhe në fund, por jo nga rëndësia, për të vijuar këtë bashkëbisedim shumë domethënës që patëm sot, e ftova presidentin Milanović për një vizitë zyrtare në Shqipëri në momentin që ai do ta gjykojë të arsyeshme sipas agjendës, dhe kjo agjendë do të jetë shumë e nevojshme për të çuar përpara marrëdhëniet dhe bashkëpunimin ton të mjaft të suksesshëm. Shumë faleminderit. Zahvaljujem obojici pred. Dëshiroj të falenderoj të